Ne si njerëzim mendoj që jemi një etapë mjaft çuditshme që kemi arrit. Edhe mase po qëse ne nuk zhdukemi për vetëm rreth në 1000 vjet, po qëse vetëm edhe 1000 vjet ne do të jetojmë si racë njerëzore e nuk do të zhdukemi nga ky planet, ne do jemi në gjendje të arrim Perëndit, të arrim Zotrat. Do jemi në gjendje të dëshifrojmë gjuhën e çdo lloj shenje që ekziston kafsh, shpez, në ajër, në det apo në tokë, edhe gjuhën e krimbëve, edhe gjuhën e këtyre bakterieve. Ne do të arrim të deshifrojmë, do dim të flasim, të paktën ne me gjithë speciet e tjera nëse ata nuk mundet të komunikojnë me njëra tjetrën. Jemi jashtëzakonisht afër këtij hapi kaq të madh. Nuk më merr mendje që do të na duhen më shumë se sa 1000 vjet. Pra vetëm një 10 shekuj, se sapo kemi hyrë në këtë rrugën e mistershme për të zbulu ata që e ka ndru njerëzimi për jetë të matë, mund të ketë arrit ndoshta para se botë të jetë shkatruese, të jetë shkatru ke botë disa herë. Pse them unë këtë? Në radhë parë shkojmë ke gjanat më thjeshta, se sa larg kemi ka arrit dhe sa prapa kemi met në të njëjtën kohë. Për shembull, sa primitiv jemi akoma në këtë kohë moderne. Po të marrësh fjalavje e same, një fjalë anglisht. Marrën fjalën no. No do thot me ditë. Unë di. I know. You di, you know. Nuk kanë këta zgjedhim që të kenë baresa përveç që veta e tretë njëjes, për shembull he knows me një s. Everyone else like unë di, I know, no, vetëm no. Ti din, ne ndryshojmë unë di, ti din, me në baresët e foljes. Kurse në anglisht nuk ndryshon. I know, you know për ti. Vetëm në vetën e tretë njëjes. I din, që në shqip nuk ndryshon nga veta e dytë dhe e tretë. Ti din, I din, me të din. Në anglisht ndryshon. He knows. Po, pa ju fut me kaq thellë, du më tregu primitivitetin ku ndodhemi ne sot në këtë fazë kaq të avancuar të njeriut. Për shembull, po ta marrësh fjalën no, shkruhet me k. Edhe nuk është thjesht vizuale, gjoja thjesht, se nuk është gjuha anglishte si gjuhët, gjithë gjuhët e tjera evropiane, nuk është si gjuhët kineze që shkruhej me hieroglif, që janë shenjat që kanë diçka. Këta janë gjuhë fonetike, që do thotë kur shkruhet me k, patjetër që do të jetë shqiptu no, si kno deri diku nga mesjeta. Pra këja ka ekzistu, është zbutë dhe kara, po akoma ekziston shkruhet me k. Edhe disa mund thonë që jo, këja është thjesht për të dallu nga now, N-O-W shkruhet, edhe no është një lloj vetëm ka k përpara. Pra kur i vëmë një k, do thot me ditë, no. Kur nuk i vëmë një k përpara, do thot që ka një fjalë tjetër dhe shqiptohet krejt ndryshe. Now, për tashti, për tani. Por
Nuk po them për këta, po flas vetëm fjala no, që është kno. Askush në botë nuk e kanë qef, po nuk e shofin shqeta që është fjalë shqipe. No, që shkruhet me kë, kno në anglisht, do të thot me dit. Edhe dia në pellazisht, ilirisht edhe deri në Shqipën e sotme ka qenë knim. Kush dinte ishte i knushëm. Madje edhe kur lexon librin e parë ne kena bërë knim. Tashti gjuha standarde e ka deformuar të mund të jetë spëkuru, por e largon nga rronjët e veta pellazishte. Po gegnisht nuk është kandim, por është knim. Ai që knan, ai din. Pra me dit është me knu. Edhe fjala kno, që është në Shqip, me knu, knoj, edhe me senga, me knu, me knu këng, po është me dit. Knan Kuranin, knan libën, knan knimin, këndimin. Kështu është qytë libri i parë, me mësu, me mordien, knim. Pra kur të mësosh me lexu, ke mësu me knu, knim. Pra edhe herë, ne nuk jemi në gjendje të shohim për shembull gjithë bota, jo vetëm shqiptarët, që fare thjesht gjuha shqipe zbërthen çdo gjuhë, edhe gjuhët ata që fjalët që ato kanë janë me përjardhje nga pellazishtja, nga ilirishtja, nga gjuha shqiptarëve. Por pra duke qenë se jemi kaq primitiv, mos harrojmë që është shumë kontradiktore, si quhet ajo kur është kontradiktore, çdo gjë në këtë botë. Ne që jemi më të avonsumit, ndoshta jemi edhe më primitivet në të njëjtën kohë. Edhe primitiviteti jonë është fare e thjeshtë. Ne jemi engjëj, si ato qengjët, delet, kafshët e Buda. Edhe ne jemi bisha, ne therim, ne vrasim, edhe nuk therim një person, ne shfarosim kombe, shfarosim raca, për të mbjetu, po ndoshta kjo është luftë për ekzistencë. Por ku është primitiviteti jonë? Na hiqe robot, edhe në nxjerr në natyrë. Ose shife njëri të kesh banjë në dy afër teje, kur shkohet jenë banjo, më falni për shprehjen, po të jemi shqeta, ato që jemi primitiv, të dëgjosh ato që pjerdh, mirë të dëgjosh për shembull një burr, sa është më gros, bruto, burri, edhe nuk është aq i fineshëm sa që mendohet që është femra, po një femër e bukur, një femër e sjellshme, e urtë, të dëgjosh që është diskreditim, është degradim, por është vërteta kush jemi. Ne jemi kafsh. Ne jemi kafsh, dhe se motra, po arrim dal nga dal një stat që do të matët barazohet me Perëndit. Pse them këtë? Në qoftë se ne ekzistojmë. Unë kam frikë se ne mund zhdukemi. Mund zhdukemi nga arsye natyrore, që s'dihet, mund vjerë një meteor, mund të ketë një përmbysje të planetit, kthehet ato akujt në pole, ose kur shrihen, ose kur ngrihen më shumë, mund ndrojnë balancën, edhe po të kthehet planeti, atëherë dalin ujërat mbi male, edhe nën dheu nën ujë del në sipërfaqe, ku do diun, edhe bëhet prapë dhe ai rotacizmi i jetës mund filloj nga para. Unë kam frikë kryesisht bombët atomike, virusët që ne kryejmë nëpër laboratore. Këta do të na zhdukin neve, kam frikë.
kur them kam frikë, nuk them për Sami Gjokën, nuk them për Imer Nurkën, nuk them për vajtë e Zotin Faruk Myrtën, Ilirian Zhupën, Einsteinin që ka hikë që metet vetëm të kujtesë, në memori. Nuk them për këta, po them për brezët që do të vinë. Se jeta vazhdon. Ne jemi është një lumë jetë. Ata që vinë është prapë ne, që vazhdojmë në këtë tokë, në këtë formë, në këtë radhë. Edhe kur them në dëzhdukemi, them për ata vazhdimësin tonë, trashëgimimin tonë, brezët që do vinë dëzhduken. Edhe nuk kam frikun se dëzhduken për shembull nga këto ushqimet që ne bëjmë me këto lloj kimikliqësh apo do dijon për arsye se jeta përshtatet. Për shembull peshqit, kafshët e detit, gaforët do të që s'dalin breshkat e ujit që janë det. Ato pinë ujt kripur, por janë përshtat. Po që se ti jep ujt kripur, qenjëve të gjalla mbi tokë ato të mordhin, ose njerëzit do vdesin, ose do t'i marrë një kohë gjatë përshtaten, për përshtatet jeta. Unë nuk kam frikë në to herbicide, lerbicide që përdoren këto harmone, ku do dijon për arsye se mendoj që gradualisht ashtu sikur se shtohen ata, fillon edhe njeriu përshtatet, nuk frikën unë e kam kryesisht ashti të këto armët bërthamore edhe virusët që krijohen për laboratore. Këtu e kam frikën unë që do të shkatrohet njerëzimi, por jo nga këto që mund të jenë të dëmshme në ushqime për mua për ty sot, por njeriu jeta në qoftë se do të vazhdojë dhe merr dal nga dal do të adoptohet me ta. Për shembull, kur kanë ardhur të bardhët, në llafraca e bardhë, evropianët në Amerikë, edhe sollën me vete thjesht ata që qumë në kollën që në gripin shfarosën sa indian me mira me gripin, sepse ato nuk ishte gripi, nuk ishte mikrobi që përhap gripin atëherë në Amerikë, dhe trupi tyre nuk e kishte krijuar imunitet. Por sot edhe nuk vdesin ata që janë gjallë se kanë krijuar imunitet. Pra nuk kam frikë nga çfarë bën njeriu për atë ushqimin, nuk është i mirë, është i dëmshëm për ne sot, por do të adoptohet organizmi me këto siç adoptohet, se jeta është e mundshme në çdo vend, në çdo sep, në çdo lloj environmenti, si thon ambienti e atmosfere, por mund të jetë ndryshe nga ajo që ne e njohim. Por unë frikën e kam ke bombët bërthamore, unë frikën e kam ke virusët e bombë laboratore. Po që se kjo do të eliminohet, edhe po që se ne do të jetonim edhe vetëm, mendojon, 1000 vjet të tjera, ne do të ishim në gjendje të zbërthenim atë mendjen, logjikën, mendimin, koshiencën e çdo lloj shenje që ekziston. Pse si e them këtë? Në radhë të parë, shikojmë veten tonë. Si thashë edhe një herë, po të na heqësh neve rrobat, edhe të na tregosh me lakurisinë tonë, ne jemi kafsh, ne s'jemi gjë tjetër, ne jemi një tjetër kafsh që ka avancu shumë, mendojmë ne më tepër se të tjerë, dhe është e vërtet, për arsye se ne i shohim qenjet të tjera, edhe shohim veten tonë se çfarë kemi arrit. Ne bëjmë raketa, ne bëjmë anije, ne bëjmë pallate luksoze, ne kemi pallate kulture, muzikë, teatr, filma, pra diçka që se ka asnjë lloj shenje tjetër në botë, pavarësisht që ne jemi pjesë e tyre. Kafsh, së di, nëse jemi shkëput në rrugën e historisë, diku avancu më tepër se të tjerët, apo se kështu kemi qenë që në fillim, por prap
jemi pjesë të tyre. Kjo ose na ul neve të kafshët na bën kafsh një lloj si kafshët, ose duhet në jap të kuptojmë që dhe kafshët që ne ndoshta nuk kemi në gjendje të kuptojmë dhe kujtojmë si qenje që ekzistojnë për të plotësuar nevojat tona, edhe ato mund të jenë sa qenje hinore që mund të kenë misione, edhe këto ne të zbërthejmë vetëm kur të arrijmë zbërthejmë gjuhën e tyre. Gjuhën e tyre do të arrijmë të zbërthejmë kur të jemi në gjendje ta heqim mendimin, atë koshiens që krijohet në mendjen e tyre gjatë jetës së tyre. A do arrijmë në këto? Jemi shumë afër. Pse jemi shumë afër? Ja, për shembull, në radhë të parë, në qoftë se ne duam të shkëputemi edhe më shumë nga kafsha, siç jemi shkëput kur kemi vesh lakurisin ton me rroba. Ajo ka qenë shkëputja parë. Kur kemi mbulu atë që ne sot e quajmë turpsin ton, s'ka pse të jetë turp, ajo është pjesa jonë, po kemi mbulu thjesht të dallohemi që jemi ndryshe nga çdo gjë tjetër që nuk ecmë dikom si ne, as dhe dikullar jo dhe mënuni. Po, në momentin që ne kemi mbulu ato pjesët e tona, që na bëjnë si kafsh, ne kemi bërë shkëputjen e parë. Mirë po, kjo ka qenë vetëm e sipërfaqshme, vetëm për të duk, vetëm i bë qefin vetes sonë, se prap, me falni për shprehjen, po të flasim shqeta. Ne kemi shku në kanal kur s'kemi qenë, s'kemi pas qytete, për shembull qytetet, kudo që shkojmë ne duket që kanë ekzistuar. Civilizimi ka ekzistuar, po ka ekzistuar edhe një botë tjetër që punonte për ata që ishën më të kamur, që kanë qenë ndoshta në kasollë, kanë shku në kanale, kanë bërë nevojën. Ja ta heq këtë peslikun që i merr Nurgës, do t'i bëj telefon më vonë. Pra, edhe një herë ne kemi kujtu kur jemi vesh me rroba që mi largu, po si mi largu, edhe e bile më falni për shprehjen, ka shkuaj më vrap që ka qenën atje në kanal, edhe ka ardhur qeni mrapa. Ai ka bëu atë pesliku nevojen, qeni ka prit kur të mbaroj, e din që e kafsh. E din falni për shprehjen, se nuk duhet përdor këtë fjalë. E din që 10 hanë 10, je kafsh. Po kështu është çdo lloj makinerie në botë. Do merr energji dhe nxjerr energjinë. Pra makina e merr naftën dhe nxjerr tymin. Anija kozmike e merr atë çfarë ja i fusin atë naftë diçka çfarë mund e nxjerr energji nga jashtë dhe bile me këtë bën shtytjen. Qelizat janë të tilla, marrin energji, nxjerrin energji. Nuk është në kushte se çfarë, kjo është element i pandashëm natyror, nëse do të kesh diçka që ekziston i mëvetshëm, edhe që është që ekziston edhe që shtrohet. Pra gjatë kohës që ekziston, që është gjallë, ka marrjen dhe dhënien e energjisë. Kështu që nuk është ndonjë gjë katastrofike, por ne kur e kemi nda veten nga kafsha, atëherë ne kemi bërë këtë të turpshme, edhe tashti na shoqëron këtë turplik. E marrim me vete, na vjen turp. Do shtrëngohemi, përpiqemi kur të kërsasin zorrat, do vjen turp. Bile dhe nga herë thush ku është banja, sikur ti nuk shkon banja, gjithë shkojnë. Pra ne ja kemi po vetes, por tashti që e kemi vuket hall vetes, që fjalët tamam. Tashti që e kemi nga ku vetëm me këtë barë të turpshme, që s'kishte pse të ishte turpshme, po është se kemi bërë shkëputjen nga kafsha, ne tashti na turpnon akoma më shumë, kur ne jemi s'kemi rrugë tjetër po të tregojmë që jemi kafshë, dhe shkojmë banjë, jemi të miku, je rrugës dhe zbresësh, s'ke banja, s'ka, je në natyrë, do të na lësh makinën, do shkosh atje, jashtë, në natyrë, edhe tjetrit pret makinë. Pra, kjo na shkatron neve, kjo na vret neve,
se na ullë me njëherë prapë të kafsha. Dhe si do arrim në këta? Atëherë do arrim duke vendu në radhë parë ta zhdukim këta, ta heqim këtë pjesë kafshërije që në kamet, dhe bojmë diçka ndryshe nga çka kemi qenisë me u bo. Në radhë parë do dim që duhet të eliminojmë të ngranit. Pra që të eliminosh dalësh në banjo, duhet të eliminosh të ngranit. Nuk duhet hash, nuk duhet pish. Diçka që natyra na ka dhënë të shijueshme, se ndryshe do vdisim, se s'do hanim, vetëm që ne ka dhënë shijen, ham nga shija. Njeriu nuk han nga logjika që duhet që lizët të ushqihen që të rigjallë. Njeriu sa do logjik ka, e ka prap të pamjeftueshme për të shërby vetës tij. Edhe shkencëtari më i madh, edhe Einsteini do harronte të hante, po qëse nuk kishte uri, ose nuk do të hante, edhe kur kishte uri, i harrum aty, po qëse nuk do kishte shije ushqimi. Pra natyra neve na ka dhënë urin, të grynë stomaku, të jep dhimbje, që ta shkosh të hash, që të marrësh veten gjallë. Logjika jote është e pavlerë bilet majtu i gjallë, tash për tashti. Pra duhet se zban në të ham që të rrim gjallë, edhe që të eliminojmë të ngranit, a vetëm atëherë ndoshta eliminojmë një pjesë tonë të kafshërisë, që nga ngelet diçka tjetër që na e quajnë bukur, seksi, riprodhimi kafshëror. Po mos shkojmë drejt ja për herë, se ata e kemi rujt bukur në perceptimin tonë. E kemi rujt të mrekullueshëm, dhe pse është akti më vulgar, kur i heqë robët edhe shkon edhe është akti më vulgar, por në perceptimin tonë ka me t'i bukur thjesht, se duke vdek, duke hum energjin, e hum e kënaqësi sepse po dhuron lindjen në një tjetër, ndaj të ka thonë Perëndia që të vazhdosh, se ti vdes çdo ditë pak nga pak, por me procesin seksual t'i lën pas jetën, vazhdo lumi, të rrjedh, shkoj në një shekull tjetër, në një milioner tjetër, kështu 1000 vjet tjetër, një shekull, nëse kemi, ne, s'përshfun, të shkoj përpara një shekull tjetër, një dekad tjetër. Pra duhet të eliminojmë ngranit. Po që të eliminojmë ngranit, neve do në vdesin, ato pak nga pak thahen organet. Po pse jetojnë gjithë zemra, trupi, gjithçka, vetëm për trurin, asgjë tjetër. Vetëm për trurin. Truri është njeriu. Nuk është gishti. Natyrisht që po ta prekësh dhem. Pse dhem? Se i çon e shkon nervit të trurit dhe truri thot ruje se do ta ruaj gishtin, do ta ruaj dorën, për arsye se ky trup. Pra se ishte shkëput pak dhe do shkëputet 1-2 herë këtej, se janë sa vene ku shkëputet ky telefoni, po ai është, pra nuk është trupi, i gjithë trupi, gishtat, organet mrena, jo zemra, jo mëlçia, janë gjithë në shërbim që ti t'jesh në gjendje ta mash këtë tru, pra truri është gjithë vetje jote, ta ushqesh, edhe ta mbrosh me ato kockat e me këto, kështu që i duhet edhe gishti dorës, edhe gishti komës, edhe trupi, edhe dhimbje që ti ndjen, është thjesht janë sinjalet që i shkojnë nëpërmjet nervëve të trurit, edhe t'jep dhimbjen që ta mbrosh, se mos ndjesh dhimbje, ti nuk e mbron, ti flej gjumë dhe t'djek zjarri dorën, nuk e ndjen, edhe se vetëm dhimbjet bën që të shpëtosh, që të ruhesh, edhe gjitha janë shërbim trurit. Pra, ai gjaku që zemra prodhon, edhe shumë keq që shkëputet. Pra, ai gjaku që ushqen trurin, edhe vetë prodhohet ose ushqehet nga ushqimi që ne i japim stomakut, gjitha shkojnë me punojnë për trurin. Po qëse ne do jemi në gjendje
ta heqim trurin ton, edhe ta fusim në një e heqim dorën edhe vejmë dorë plastike, dorë kauçuku, e heqim edhe komën, e heqim edhe zemën, e heqim edhe veshkën, dal nga dal, pjesë. Ne s'kemi ndryshu, jemi, për shembull, po t'i heqim gjitha për një herë, na duket që ndryshojmë. Po të marrësh trurin tim, të mbash në operim, edhe ta vesh, ti jesh në gjendje ta vesh tek një robot, edhe ai mendon që është Samiu në formë tjetër, por s'kandër, po duket me herë që s'është të gjithë bota. Për arsye se tash është robot, nuk kemi gjendje të kuptojmë. Është hekur, por po ta bëjmë pak nga pak, po të më heqësh një dorë sot, e të mvesh një dorë kauçuku, po ke gjithë pjesët të tjera të mijat, ti do të më pranosh miku im i mërnur si Samiu. Po nesër me vedhe dorën tjetër prap do të më pranosh si Samiu. Po pas nesër pastaj më heq edhe komën, je mësuar, më pranon prap si Samiu. Po më heq edhe komën tjetër, prap më pranon si Samiu, se e mësuar se më ke pa me i komë. Po pastaj më heq edhe ndoshta lëkurën e zemë, edhe në një diçka plastike, më pranon se është bo pak nga pak e mësuar. Po kështu më heq një ditë e zemër, më heq edhe arrin, edhe jam komplet kompjuter. Jam komplet hekur, s'kam asgjë përveç trurit brenda, më pranon si Samiu, se merr një kohë gjatë, mësohesh, nuk është e befasishme, nuk është e çuditshme, nuk është e papritshme, edhe më pranon si Samiu. Pra ne do vi ajo kohë dal nga dal, kur do të mësojmë ne si ta marrim gjallë trurin, si ta ushqejmë trurin, që s'do kemi më nevojë për këta organe biologjike që kemi, në qoftë se quhen kështu, nuk e di, për arsye se vetëm trurin kemi, po është prap biologjik, që do mahet gjallë, por s'do jetë më nevoja ndoshta të bëjmë ato akte kafshërore që nuk në ndajnë për në bashkojmë me kafshën. Kjo, tashti, në qoftë se në arrim tashti, edhe zbërthejmë vetën tonë, edhe e reduktojmë vetën tonë, thjeshtësojmë vetën tonë, e njësojmë vetën tonë, vetëm me trurin, me tru që kemi në kokë, edhe asgjë tjetër, me atë pjesën e bardhë. Atëherë, a jemi në truri? Jo, si jemi truri. Pse si jemi truri? Sepse truri prap është diçka materiale ndryshe, ne jemi mendimi brenda trurit. Jemi eksperjenca që kemi marrë një jetë, që kemi përfituar nga jeta, edhe që kemi trashëguar, se trashëgojmë ne nga brezat e tjerë, kryesisht nëpërmjet kënimit, nëpërmjet dijes, nëpërmjet leximit, kënim. Kështu kanë qenë ata këngët, kanë qenë ata në radhë parë, se gjua është e çuditshme. Për shembull, zogjt Cicerin, ata nxjerrin zo, ne kemi thënë knojnë, bultët e natës, që bëjnë ata knojnë, bretkoskët në për përrej, ne kemi thënë knojnë, gjinkallet, pra kush kanë nxjerrë zo, edhe zoni është gjuhë, ka knu, sikur se ka knu njeriu i parë me tinguj, për shembull, kur është knaq, kur i ka shpëtu diçka nga dora, ha, kur është ndjej lumtur, i befasum, kanë qenë vetëm tinguj, po kanë qenë kënim ama, sepse ka knu, ka ditë me knu, edhe pastaj dituria, bile deri vonë, shumë vonë, tek ajo që ne e quajmë antikiteti grekëve të lashtë, kanë qenë me këngë, bile edhe vonë, shumë vonë, janë këto këngët, nuk e di Hesiodja, kush është ky poeti, që tregon për shembull për artin e agrikulturës, në vend që të tregoj siç e mësojmë ne në shkollat e bujqësore, se si millat pema, si shërtohet pema, në prozë tregosh në këngë, në muzikë, kënga ka qenë dia, kënimi, me ditë, me knu, domethënë me ditë, siç është anglishtja, nga pellëzishtja, nga ilirishtja, nga shqipja, kna, me ditë, pavarësisht që shqiptohet, no.
I know. Edhe një herë pra, kur të arrim ne të shi që të kemi vetëm trurin, vlesër e motra, prap do të kuptojmë që nuk jemi truri, është diçka tjetër brenda trurit. Aha, ne atë e kemi arrit sot në teknologji, por do të arrisim nesër brenda biologjisë, brenda trurit. Ne jemi në gjendje në kompjuter që t'ja heqim kompjuterit sot ata që kanë kriju këto, po janë pjesa jonë. T'ja heqim ata softwarein, jo, më falë, software është bërë, t'ja heqim ata që kemi kriju, për shembull, një PDF file, apo Microsoft Word, një roman, një vjersha, një poezia, një fotografia. Pra dim ta heqim nga një kompjuter të vejmë të kompjuterit tjetër, nga një hard drive të një hard drive tjetër. Nuk do t'jetë shumë e largët dita, kur nga truri, unë thejmë vetëm 10 shekuj, pa dhe më para, po të pak të në 10 shekuj, 1000 vjetë, dhe jemi këtu, nuk e di, në qose ne do të egzistojmë në erë, në hapësirë, diko, si dije, në formë tjetër, mund t'jemi, po të mos jemi s'ka shumë rëndësi, do jenë ata që vinë. Por ne, ashtu si kur se e heqim sot, atë diturin që egziston mrena një hard drive, një kompjuteri, ashtu do të heqim dhe nga truri. Në momentin që ne heqim atë, kemi heq konshiencën, kemi heq diturin, por ne dim të dallojmë nga një kompjuter në tjetër, se me çfarë shkrujt, çfarë gjuhë është, ose të deshifrojmë atë, a është PDF, a është fotografi, a është sos marrë shumë Microsoft Word, e ku të dio, kështu do të jemi në gjendje pastaj ta zbërthejmë diturin nga truri njeriut, ta heqim komplet si qiqet mjalti nga kosherja. Edhe kur ne të arrim këtë, na jemi me një herë të aftë të bëjmë të njëjtën gjë me diturin që ekziston tek truri, çdo lloj qenie të gjallë, edhe të mësojmë pastaj edhe gjuhët e tyre, komunikimin me ta në një formë tjetër. Do bëhemi Perëndia, do bëhemi Zotrat, edhe s'do të kemi nevojë të jemi këta që jemi sot, por do jemi vazhdimësia, se çdo gjë në këtë botë është një këngë, një dije. Pra, do të mësojmë të kënajmë nga fjala kënaqë English edhe kënimi shqip. Sa më gjoka, ju përshëndet.